Policia e Sarandës ka goditur një rast të trafikut të palishëm të mjetojve lundruese të nisur nga Greqia drejt Shqipërisë. Operacioni koduar Silent Crossing çoi në arrestimin e një 23 vjeçari nga Saranda, si dhe në shpallje në kërkim të 3 të tjerëve, të dyshuar si bashkëpunëtor në këtë veprimtari kriminale. Sipas të dhënave zyrtare, grupi me 4 persona dyshohet se kanë vjedhur në ishullin e Korfuzit 2 mjete lundruese, një gomone dhe një skaf, të cilat më pas i kanë trafikuar për në Sarandë. Hetimet nisën pas kallëzimit të një shtetasi grek i cili denoncoi vjedhjen e mjeteve të tij natën e 28 qershorit. Kjo çoi në organizimin e operacionit nga policia e Sarandës në bashkëpunim me prokurorin, të cilët pas disa kontrollesh zbuluan njërin prej mjeteve të fshehur në një parcel në fshatin Vrion të Finiqit. Së bashku me mjetin lundrues, policia sekuestroi dhe një kamion që dyshohet se shërbeu për transportimin e gomones nga Brejdeti në drejtim të parcelës ku u gjet. Në pranga përfundoi Denis Dauti, ndërsa janë shpallur në kërkim Dritanda Antonio Jorgji nga Saranda, si dhe Alban Kuka nga Tepelena. Policia thotë se operacioni vijon për kapjen e të shpallurve në kërkim, si dhe për zbardhjen e plot të rjetit të përfshirë në këtë trafik të palishëm. Materialet i kanë kaluar prokurorisë për hetime të mëtejshme.